Faleminderit zotit kryetar, edhe për gjithë suportin që parlamenti jep për organet e pavarura mbrojtje drejtave të njeriu. Tashmë unë fjalën do t'ja kaloja zotit Aulant Balla, kryetari i grupit Partisë Socialiste, për fjalën e tij për shëmbetësi. Faleminderit zoti komisioner, zoti kryetari i kuvendit, të nderuar autoritete të besimeve fetare në vend, deputet, përfaqësues të institucioneve të pavarur, zonja zotrinj ambasador, nderuar qytetar shqiptar, është padyshim një iniciativë e suksesshme, arsyeja për cilën jemi mbledhur sot, sepse në krye të 10 viteve të komisionerit antidiskriminim kemi një bilanc pozitiv, i cili na mbush me shpresë që shoqëria pa diskriminim është një objektiv i realizueshëm dhe në asnjë rast nuk duhet konsideruar si utopi në një vend si Shqipëria që shuhet ose pasaportën e vetë më të mirë europiane ka bashkëtesën ndërfetare. Nisur nga ky realitet për cilin ne si shqiptarë duhet jemi krenar, ne kemi të gjitha premisat për të ecur drejt një shoqërie pa diskriminim. Dhe ajo që mendoj unë është e rëndësishme në këtë moment të maturimit 10 vjeçar të institucionit komisionerit, është që të shkojmë në një nivel më të lartë për sa i përket kuadrit ligjor dhe rregullativ, si dhe me instrumentet që luftojnë diskriminimin në shoqërinë tonë. Ky aspekt sigurisht do të kontribuojë për luftuar diskriminimin në të gjitha format që mund shfaqet në shoqëri. E duke qenë plotësisht i bindur mbi rëndësinë e instrumenteve ligjore në luftën ndaj diskriminimit, pa hezituar në asnjë çast, kam vendosur të jem në cilësinë e kryetarit grupit parlamentar të shumicës në këtë kuvend, edhe nismëtari duke firmosur propozimin për projekt ligjin për disa shtesa e ndryshime në ligjin nr. 10.221 datë 4.2.2010 për mbrojtjen nga diskriminimi, pikërisht si që thasë më lartë, në cilësinë e drejtuesit të grupit të shumicës të kuvend, për të treguar vullnetin tonë plot për të ecur më tej në masa edhe më të forta për të garantuar një shoqëri pa diskriminim. Megjithatë, shtysa më e fortë për mbështetur këto ndryshime të propozuara nga komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi ishte megjithatë nevoja për të pasur një përafrim të plot me legjislacionin kundër diskriminimit, me akin komunitar të Bashkimit Evropian, jo vetëm nga aspekti juridik, por edhe si perceptim më i avancuar shoqëror institucional i parimit barazisë dhe mos diskriminimit. E nënvizoj për afrimin si shtysën kryesore edhe për shkak të faktit, se si kurse të gjithë konstatuam me krenari, më shumë se 91% e shqiptarëve të intervistuar në sondajin e publikuar nga delegacioni Bashkimit Evropian Tiran, vetëm pak ditë më parë pohojnë se të gjitha detyrat e shtëpisë të vendosura nga Bashkimi Evropian janë për të mirën e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dhe kjo është një ndjesi tërët pozitive që nuk besoj që mund të konkurohet në një vend tjetër në rrugën e integrimit evropian, apo qofshin këto dhe vende anëtare të Bashkimit Evropian. Për këtë qëllim, parafrimi është detyrimi kësaj moshonance parlamentare, sidomos në fusha ku shoqëria shqiptare ka më tepër benefite të matshme. Dhe benefitet e ndryshimeve propozuara janë substanciale për shkak se parashikohet shtimi i disa formave të reja të diskriminimit në një dispozit tërsisht re, ku janë përcaktuar format e diskriminimit, e pa dyshim, diskriminimin ndërsektorial, gjuha e urrëties, segregimin, gatshmimi seksual, duhen cituar me forcë dhe duhet bërë gjithçka për të parandaluar çdo lloj forme diskriminimi që vjen për shkak të këtyre formave të cituara më lartë. Më vjen mirë që me këtë nisëm adresojmë dhe rekomandimin e raportit të Komisionit Evropian të vitit 2019 në fushën e diskriminimit, që është koncepti i diskriminimit të shumë fisht, aspekt i cili është përfshirë pikërisht në nenin 3 fraksion 1. Formalizimi i këtyre formave të diskriminimit në ligj mundson luftimin e këtyre fenomene negative në mënyrë më të vendosur të mundshme. Sigurisht, ndryshimet në ligjin ekzistues kundër diskriminimit nuk janë vetëm në listimin e disa formave të diskriminimit, por edhe në aspektet procedurale për të cilat nuk duhet ndalem sot në këtë aktivitet solemn, për shkak se do t'i analizojmë më në detaje gjatë
fjalës ti edhe vetë komisioneri edhe të gjithë aktorët e tjerë të cilët duhet të falenderoj për bashkëpunimin dhe për prezencën në këtë trejes gjithë përfshirëse. Për sa i përket luftës kundër diskriminimit dhe promovimit barazisë, ne sot si shoqëri përballemi me sfida të jetë serioze. Dhuna në familje, dashur modra vëllezër, është një nga ato sfidat më dha të cilat shoqëria shqiptare përballet dhe promovimi i barazisë gjinore, duke filluar nga institucionet, është një ndër mekanizmat më të fuqishëm për të luftuar atë. Dhe në lidhje me mekanizmin e fundit, besoj që ndajmë gjithë njëin vlerësim se Shqipëria pikërisht në vitet e fundit ka bërë hapa gjigant në drejtim të promovimit të barazisë gjinore, qoftë në administratën lokale, qoftë në ato vendore. Nëse e referohemi statistikave, vetëm 9 vite më parë, në zgjedhjet vendore të vitit 2011, nga 384 njësija administrative vendore, me ndarjen e vjetër administrative, vetëm 5 ishin gra. 379 të tjerët ishin burra që nuk lëshonin asgjë përkundrejt asaj që quhet barazi gjinore. Ndërsa sot, situata paraqitet krejtësisht ndryshe, pasi kemi në të gjithë këshillat bashkiak barazi tërësore gjinore, 50% me 50%. Madje, ajo që na bën krenar, është konstatojmë që 60% e gjitha pozicioneve drejtuese në administratën publike të Shqipërisë, sot, në këto pozicione janë zonja të nderuara që bëjnë një punë shumë të mirë në administratën tonë publike. Këto statistike janë sigurisht shumë inkurajuese, të cilat na tregojnë që në krahasim me piknisjen është bërë shumë, por që nuk është e mjaftueshme për të ndryshuar radikalisht gjendjen e përgjithshme të grave në shoqërinë tonë. E nuk tha ashtu dhe pjesën e qeverisë, ku siç e dini, aktualisht kemi më shumë zonja se sa burra dhe kjo është gjë tetë e mirë që e rëndit Shqipërinë në një ndër 5 vendet e para në rankimin global për sa i përket përfaqësimit apo ekuilibrit do ta quaja gjinor në qeverisje. Pikërisht për këto arsye nisma të tilla përmirësojnë situatën e grave, por edhe të gjitha grupeve vulnerabël në vendin tonë, të cilat mund dhe koha ka treguar që mund të jenë subjekti diskriminimit. Dua të falenderoj në mënyrë të veçantë një prej përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar që ka punuar ngushtësisht me ne. Dua ta falenderoj posaçërisht ambasadoren e Mbretërisë së Vendeve të Ulta në Shqipëri, zonën Korthals Altes, e cila në bashkëpunim qoftë me mua si kryetari grupi parlamentar, si kryetari shumicës, por dhe me komisionerin, pati një rol të rëndësishëm në avancimin e kësaj iniciative ligjore. E së fundmi, duhet të nënvizoj faktin se për momentin në cilin ndodhet vendi ynë vizavi çeljes së bisedimeve për antarësim, transpozimi i plotit gjitha rekomandime të aki komuniter janë jetike për procesin dhe kjo mazhorancë do të avijoj e vendosur, ashtu si edhe me këtë nisëm, për të arritur për afrim plot legislacionit tonë makinë dhe në fushat të tjera. Shumë faleminderit gjithëve dhe punë të mbarë kësaj trueze shumë kuptim plot në këtë 10 vjeçar të këti institucionit të ri, por që ka një rëndësit veçan një shoqëri si kurse shoqëria jonë. Faleminderit gjithëve. Faleminderit zotit Balla, për gjithë fjalën tuaj, por edhe për nismën konkrete të propozimeve ndryshimeve ligjore të ligjit për mbrojtje nga diskriminimi, pasi është parë nevojshme edhe për shkak të përafrimit me legjislacionin, por edhe të praktikës tashmë të maturuar nga institucioni, por edhe të ndryshimeve shoqërore për të pasur disa ndryshime dhe për të përfshirë më shumë forma në luftën kundër diskriminimit. Tani do doja të vazhdoja edhe me një fjalë përshëndetse. Nderuar kryetare kuvendit, nderuar përfaqësues, Këshillit të Evropës, Kombeve të Bashkuara, nderuar deputet, përfaqësues institucionesh, ambasador, kryetar organizatash ndërkombëtare, përfaqësues komuniteteve fetare, përfaqësues shoqërisë